Kujt ia merrte mendja? Vaji i ullirit është sekreti i rinisë së përjetshme. Këtu i ka themelet edhe këshilla bazë e gjysheve, vaji i ullirit duhet të përdoret kudo dhe për gjithçka, në tryezë edhe në kozmetikë. Si i tillë ai është përbërës thelbësor duke filluar që në besimet tona. Në të vërtetë, për trupin luan një rol të rëndësishëm për kujdesjen dhe bukurinë e lëkurës. Madje, edhe atëherë kur vaji i ullirit është përdorur për të zbutur lëkurën dhe shkëlqimin e flokëve. Një studim i fundit referuar tregoi rolin e vajit të ullirit në kozmetikë, që ka nxjerrë në pah të mira dhe përfitimet e tyre. Vaji i ullirit është i pasur me vitaminën A e cila depërton shtresat e thella të lëkurës duke i rigjeneruar atyre. Nga ana tjetër disa prej përdorimeve të vajit të ullirit ndihmojnë edhe për maskat e lëkurës duke ndihmuar në rigjenerimin e saj. Në qoftë se doni flokë më të shëndetshëm, atëherë vaji i ullirit mund të jetë në ndihmë të shëndetit tuaj edhe për të mbajtur larg këto komplikacione, citoi eksperti.